kampusi ri Universitetit Barleti, inauguruar vetëm një ditë më parë. Me një frym të re në botën e mësimdhënies dhe prej 16 vitesh në sektorin e arsimit të lartë, Barleti tashmë vjen me një dimension të ri. Për të uruar sukseset e shtëpisë së re, ishin të pranishëm disa nga personalitetet më të njohur të vendit, si ish president Alfred Mojsiu dhe Bamir Topi, përfaqësues të trupit diplomatik në Shqipëri, ministra e financave Anila Denaj, ministri për mbrojtjen e sipërmarrjes Eduard Shalsi, kryetari i Bashkisë Tiranë Erjon Veliaj, bashkëpunëtor të Universitetit Barleti, koleg të universiteteve të tjera apo partner të universitetit. Ajo çfarë administratori deleguar Arbia Galliu theksoi gjatë inaugurimit ishte multidisiplinariteti i ambienteve të reja, ku studentët do të kenë mundësinë të marrin dije. Universiteti Barleti vjen në vitin e 16 të tij, jo vetëm me programe studimi mjaft interesante për tregun e punës, por tashmë një kampus modern, me një kampus interaktiv, një kampus që ka në qendër studentin dhe i krijon atij të gjitha komoditetet për të ecur në dijes. Ky kampus ka vetëm jo vetëm ambiente teknologjike bashkëore në klasat e mësimdhënies, por ka edhe ambiente kreative si salla kinemaje, palestre, bare, restorante, salla co-working, laboratorë të cilat vinë në funksion të studentit për të përmirësuar dijen e tyre dhe për të ecur të sigurt në këtë drejtim. Barleti dhe gjithë stafi akademik është më së i gëzuar që ka ardhur kjo ditë dhe i ofrojmë tregut shqiptar të arsimit të lartë një kampus të tillë. Në përfundim, kryetari i Bashkisë Tiranë Erjon Veliaj përgëzoi për realizimin e kampusit më të ri universitar, i cili sjell një frymë të re dhe një koncept të ri në botën e mësimdhënies. Përshëndetje të gjithë, shumë faleminderit për këtë, ta gëzoni shumë e re. Sot isha shumë krenar, po di çik fare xhelos, sepse na mundët, ne tona do i japim shtator tetor, ju gjithmonë jeni në avangard, që uroj shumë sukses. Ne dimë që u ligjika me zamin, me zamirë, me gjithë gocat e Barletit, goca kampion si në akademi, si në sport dhe gjithë zonja të ndërruara që janë bërë pjesë e një universiteti që barazin gjinore ka pasur që në ditë të parë, një merak shumë të madhë. Më vjen mirë për mënyrën se si është rritur ky adoleshent 15 vjeçar që sot quhet Marin Barleti. Kampusi më i ri universitar në Shqipëri mirëpret studentët e gjeneratës së parë, por edhe barletasit të cilët do të kenë një shtëpi të re multifunksionale. Me profesoresh doktore Zana Guxholli, rektore në Universitetit, me Otjela Lubonjan, përgjese e Departamentit të Arkitekturës, dhe flasim në këtë 16 vjetor të Universitetit Zana, dhe një dit mbas 24 orë, fiks kanë kaluar nga inaugurimi i kampusit të ri. 16 vite, e njëjta filozofi, çfar mund të themi në këtë dit akoma festimi, besoj për ju? Në fakt në mosh, po t'i referohemi akademisë dhe universiteteve, të cilat ka universitete në botë që janë 1000 vjet, 300, 200, 16 vjet janë hiç asgjë. Po 16 vjet në Shqipëri dhe për Universitetin Barleti janë shumë. Në këto 16 vjet askujt nuk ja mori mendja në momentin kur u konceptua dhe u fillua Universiteti Barleti që do t'i duhej të përballej me kaq shumë sfida, me gjithë këto ndryshime, me mënyrën e të nxënit, me mënyrën e mësimdhënies, ndryshimet në ambientin botëror që është bërë gjithnjë e më global, përqasje dhe sfida të reja për arsimin e lartë që as ishin menduar më përpara, të mësuarit aktiv, mësimdhënie interaktive, student të cilët duhet t'i përshtatë një tregu pune të transformuar edhe këto dy vitet e fundit, jo më periudhës së mëparshme, qoftë nga pandemia, qoftë nga zhvillimet globale, qoftë nga krizat. Që nevojë shumë e madhe për një përshtatje pa humbur kohë fare. Dhe duke teknologji në ndryshim të vazhdueshëm dhe të shpejtë, pra ndryshime shpërthyse, si i thonë. Dhe për këtë, drejtuesit e Barletit dhe themeluesit e ti, punuan dhe nxituan të jenë pararoj në përshtatjen e Universitetit Barleti, në filozofinë e tij, në modelin, në mësimdhënie me kohën. Kur fliste para ca vitesh Adi, administratori i biri i themelusit, të gjithëve ju duke si një ndërrimtar që sa bukur ëndron, por ja ku erdhi dita që ëndra e tij për një universitet si përmarës, për një universitet aplikativ, për një universitet që është qendër diesh, ndër disiplinore, ku
ku të gjithë mësojnë, jo vetëm studentët, në tre nivellet e arsimit me tre lloje diplomash, bachelor, master profesional dhe shkencor, dhe programe doktorature të cilat presim t'i hapim së shpejti, por dhe një përqasje tjetër ndaj dijes, përqasja sipas filozofisë të të mësuarit të vazhdueshëm. Për këtë, Universiteti Barleti ka ngritur dhe ka programe profesional, programe dyvjeçar, të cilët përgatisin specialist, jo domosdoshmërisht të nivelit universitar, për fusha të ndryshme, për tregun e punës, për ato profesione të cilat janë më të kërkuarat, si teknik për energjinë. Pavarësisht nëse, domthonë, jo detyrimisht studentët e këto, po mund vinë dhe drejtohen për të marrë këtë, po, diplomë profesionale. Veç kësaj ofrojmë kurse për licenca dhe ne licencojmë për eficiencën e energjisë dhe sa po kemi aplikuar dhe jemi në proces për specialist të pasurive, të vlerësus të pasurive të paluajtshme. Kemi programe profesional, se ne kemi tre fakultete. Fakulteti i ekonomisë, drejtësisë dhe qeverisjes, fakulteti i cili lëshon diploma në financë kontabilitet, në shkenca politike, në menaxhim biznesi, në marketing dhe marrëdhënie me publikun, etj. Etj. Në të treja nivel, në të dyja nivelet, master dhe bachelor. Po kështu dhe fakultetet e tjera, si ai i dyti është fakulteti i i mësimdhënies, i sportit dhe i shëndetit dhe i turizmit, më fal. Dhe fakulteti i tretë është fakulteti i shkencave të aplikuara dhe industrive krijuese ose kreative, siç i themi. Pra ka një larmi diplomash dhe në këto larmi diplomash është punuar që t'ju ofrohet një përqasje me dijen e tillë që studentët të kenë zgjedhje për përqasje shkencore, për përqasje profesionale ose për një arsimim të shpejt për të dalë në tregun e punës. Dhe veç kësaj, universiteti krahas mënyrës tradicionale auditorëve të mësimdhënies me të cilët ne jemi mësuar, ka ofron në filozofinë e re, këto auditor janë auditor të cilët përshtaten sipas llojit të disiplinave dhe sipas mënyrës se si do të zhvillohet mësimi. Pra i riformaton klasën në moment. Të duhet ta kesh rrethore, që të kesh një komunikim të gjithë së bashku, dhe këtu dua të ftoj pak edhe Otielën, se edhe si përgjegjëse departamentit të arkitekturës, godina e re, kampusi i ri, do të duket sikur e pasqyron edhe trendin e momentit, të qoftë nga gjithë mënyra se si është përzgjedhur për të qenë arredimi i brendshëm dhe si është konceptuar. Fillimisht unë dua të falenderoj të gjithë kolegët që kanë qenë pjesë e gjithë projektit, pra nuk është pavarësisht se sot ndodhem unë këtu, i falenderoj në mënyrë të veçantë. Projekti Idea fillimisht ka lindur pas shumë diskutimeve dhe debatesh, po ashtu ne kemi marrë në pyetje edhe student çfarë kanë pasur ata nevojë që të ndryshojnë. Duhet ta fillosh duke thënë që ky kampus është produkt i vetë universitetit tonë. Është gjithçka dhe janë mbledhur mendimet të studentëve, ideja dhe projektimi i vendosjes. Ne kemi qenë një grup, një produkt. Është një projekt i bërë nga vetë universiteti pra është, dhe financuar. Profesoresha do të thotë, domethënë që është një produkt i gjithë departamentit të arkitekturës. Pra gjithë stafi jon i cili aty jep mësim, ne kemi qenë bashkarisht për ta ndërtuar këtë kampus. Sigurisht, mbasi ne kemi parë dhe nevoja që na nevojitëm për të ndërtuar këto dhe ato që çfarë studentët kanë nevojë në ditët e sotme, është konceptuar një objekt i tërë. Unë dua të falenderoj disa emra, pra meqense sot jam këtu, arkitekt Olton Lugën, Spartak Baklamaj, po ashtu dhe Ani Çuedari. Unë kam qenë pjesë e interior designit, të si projekt, kurse pjesa tjetër ka qenë projekti Idea. Gjithashtu janë dhe departamenti anëtarë të tjerë, të cilët kanë qenë inxhinierë zbatuese të tjerë. Sigurisht është konceptuar me hapësirat më të mëdhaja, që studentët të ndjenë mjaft mirë aty, ata të kenë mundësi pra që ta kalojnë pothuajse gjithë pjesën më të madhe të ditës aty, dhe ne përveç pjesës së mësimdhënies, sigurisht kemi pasur parasysh dhe kreativitetet dhe hapësirat e tjera rekreative, pra që ata të ndjenë sa më mirë në atë universitet. Sigurisht ofron si universitet, si kampus i ri, kemi salla të mëdhaja që janë të për leksionet me 180 vende.
sigurisht kemi dhe për seminaret që janë 55 vende, 75 vende të ndryshme. Po, se kuptohet që salat e seminare janë, janë të vogla. Është të konceptuar i tillë që, si që shikojmë dhe në për imazhe, që normalisht në klasa do të ndryshojmë në mënyra të ndryshme si pas aktivitetet që ne do kryem aty, kur është meeting room ose konferencat, kemi një auditor shumë të madh, shumë të bukur, i gjithi me një kapacitet 180 vendesh, ku ne do ta përdorim për konferenca dhe aktivitete të ndryshme. Dhe shpresojmë të fillojnë të përdorin këto hapësira dhe këto kapacitete që nga shtatori, jo, patjetër palestrën e madhe, e cila është. Palestra ishte impresionuese kur e shih edhe tek ato planet. Faktikisht do të thotë edhe kinema e palestra, po, ke palestran është, po ta shikojmë objektin, është ndërtuar i riu dhe ekzistues. Janë lidhur të dyja bashkërisht në ngjajnë si një objekt i tërë nëpërmjet një ure lidhse kapriate metalike, po, kështu që ke e ke dhe me mburje për ta tekstuar. Po, stili industrial, është i gjithë stili industrial, industri design, sigurisht është tendencat më të fundit, po ta vëmë re betonisht në duke, tulla është pa përfunduar, duket sikur në ka, por që realisht ajo është gjithë stili që përfajson, duket hekuri, po ashtu metalin në duke. Këtu është, po, për të teksuar që është perceptuar në këtë mënyrë dhe e realizuan me shumë sukses arkitektët tanë, sepse kjo godin shpreh filozofin e përqasjes që ka filluar Universiteti Barleti, si universitet si përmarës, si universitet aplikativ. Dhe po të vini re, krahas ambienteve që si janë klasik, se janë stil industrial pra modern, janë edhe ambientet të tjera, të cilat në fakt përfaqësojnë elementët e tjerë të mësimdhënjes, që janë element që lidhin studentin akademikun me aktorët e tjerë të shoqërisë, e lidhin me biznesin, e lidhin me shoqërinë civile, e lidhin me qeverisjen, e lidhin me ndërkombëtarët dhe të gjithë partnerët. Dhe për këtë universiteti, dhe kjo përfaqësohet pra dhe fizikisht nga godinat. Kemi ambiente si maker space, pra kemi ambiente ku punohet së bashku, co-working space, të nxënit i hapur, qendër komunitare dijesh, ku jo vetëm studentët, po çdo njeri që do të ketë një vend pune, një kompjuter dhe disa internet për të punuar si një farkohe. Një qendër interneti apo bibliotekë, mix të dyja që mund të vitë punë, qendër pune, vjen ulet atje, po edhe punon disa ditë, disa orë, këmben mendim me atë që gjen aty me një pedagog apo me një student. Ka librari që është online edhe digitale. Me libra, digitale dhe me libra, ekzistues. Janë prezent stafi akademik, dhe ata që janë nga jeta reale, sidomos nga biznesi, me të cilët ne kemi krijuar bordet e karrierës. Pra, që të lidhim studentin, dijen, me çka ndodh në jetën reale. Dhe ne themi jemi universitet si përmarës dhe aplikativ, sepse jo vetëm mësimdhënien, po sidomos kërkimin e orientojmë drejt zgjidhjes problemeve të përditshme. Dhe tendencat e sotme në botën akademike janë të tilla, që puna shkencore e universiteteve, si bërthamat e kësaj pune, orientohet në zgjidhjen e problemeve. Pra vjen problemi nga jashtë, vjen nga biznesi, vjen nga qeverisja, vjen nga shoqëria civile, vjen nga edukimi, dhe ne lidhemi me ta në përmjet projekteve të ndryshme që ne realizojmë në përmjet 5 qëndrave shkencore që ne kemi si strukturat të tjera të universitetit, sepse Universiteti Barleti është pjesë e grupit Barletit, pra është një holding, është një grup i cili ka në qëndër, ka si zemër Universitetin Barleti, së bashku me strukturat të tjera që të tëra punojnë për edukimin e studentve, për përgatitjen e një brezi të ri me cilësi dhe aftësi të reja pune, që tregu i ri në ndryshim i kërkon. Dhe ne jemi përpjekur të vizionojmë se çdo të duhet mbas 10 vjetësh, mbas 15 vjetësh, dhe ne e shohim që për 2-3 vjet ra pandemia ti ke ndryshime normalisht. Kjo në mënyrë kjo është filozofia e re e Barletit. Dhe Barleti ju ofron studentëve jo vetëm programe klasik akademik, por ofron instrumenta, ambiente, metoda, modele, të cilat e lidhin atë me praktikën, të cilat e lidhin atë me tregun e punës, e lidhin me problemet dhe me marrëveshjet që kemi ne me institucione partnere apo me institucione të ndryshme, qeveritare, private, publike, ne përpiqemi jo vetëm të realizojmë praktikat që në përgjithësi bëjnë gjithë universitetet në Shqipëri dhe kudo, por të krijojmë dhe partneritete më të forta nëpërmjet projekteve. Kanë një problem pra, për jo të zgjidhur. Pra jo thjesht të shkojnë të bëjnë praktikën e lëndës së tyre diku, por të hyjnë konkretisht të jenë aktor dhe lojtar në projekte kërkimor të aplikuar
duke të ndihmuar nga pedagogët, kuptohet, dhe duke bashkëpunuar me biznesin. Dhe në këtë mënyrë ne realizojmë përqasjen e tash të quajturit Helix të pesë fisht, ku janë pesë aktorë, ajo që përmendëm pak më parë, akademikët dhe studentët, biznesi, qeverisja lokale dhe qendrore, shoqëria civile, ambientalistët dhe ndërkombëtarët. Dhe në këtë mënyrë bëhet një këmbim informacioni, bëhet një sinkronizim i dijeve dhe ne përpiqemi në këtë mënyrë që të mos nxjerrim dije për dije, po të nxjerrim dije për të zgjidhur problemet e kohës. Motoja në fakt kryesore të universitetit tonë është që studentit të jetë në krye dhe këtë bëjmë aplikojmë gjithmonë për pjesën e qendër, po patjetër. Dhe për njëjtën gjë bëjmë dhe pjesën e arkitekturës, për shumë ne kemi përfshirë dhe vetë studentët tanë, po flasë për departamentin tim në fakt, që ata punojnë bashkërisht me ne, se kemi një studio tonë dhe sigurisht ata i shikojnë dhe i prekin nga afër pjesën e projektit. Jo vetëm thjesht një projekt ide, por ai dhe zbatohet. Ka shumë fillojnë dije, domethënë në punë. Po, që në hapat e para, që në aktivitete tek ta, që janë aktivitete krijuese, qoftë artistike apo ndërtimtare. Kampusi i ri, kampusi i ri është shembulli më i mirë, ëh, që flet. Atje ka vende ku ti idenë tënde e kthen në realitet. Atje ka vende ku ti punon dhe zbaton një projekt së bashku me pedagogët dhe specialistë të tjerë, shkohet në qendra komunitare, në shkolla ku ne ndihmojmë në ndërgjegjësim të studentëve, ku ne ndihmojmë në zgjidhje të problemeve specifike që mund të kenë në shkolla, në komuna, në bashki, në qeverisjen qendrore. Ne i aftësojmë studentët dhe i përfshim ata në aplikime projektesh, pra në gjetje financimesh shtesë për të përballuar punën kërkimore dhe shkencore. Ne ofrojmë jo vetëm 46 programe, nga të cilët 33 janë bachelor në ato fushat kryesore që përmenda un pak më parë, në sporte, në shëndet, në turizëm, në rekreacion, në financë, në kontabilitet, në marketing, në menaxhim, në arkitekturë, në shkenca kompjuterike, në psikologji, në punë sociale etj. Etj. Por ne afrojmë dhe instrumenta dhe institucione, struktura që i lidhin studentët me tregun e punës dhe i bëjnë ata të fitojnë ato aftësi, të cilat ne i quajmë si aftësi profesionale, kompetenca dhe si takime, faktikisht herë pas herë me bordet e karrierës, siç e përmendi profesor Resha, dy herë në vit patjetër dhe ne marrim çfarë ata kanë nevojë nga jeta e përditshme dhe ne implementojmë me studentët tan, që ata të ndjenë dhe më. Ata janë nga prodhimi, janë alumnaj, janë studentët tan, të cilët janë tashmë në pozicione drejtuese. Dhe në përmjet tyre, ne sjellim frymën kërkesat e tregut të punës. Në këtë mënyrë, updateojmë edhe pjesën e programeve. Faleminderit Zana, faleminderit Otjen dhe ju uroj suksese një moshë që tham krahasuar me universitete të tjera më jetë e vogël, po 16 vite me sfida, me presim studentët në këtë ambient të ri, në këtë mënyrë të re të formimit të ri akademik. Fillon aplikimi dhe të gjitha këto? Periudha aplikimi, po gjithsesi ato janë të komanduara dhe të përcaktuara nga ministria. Por studentët tani janë në momentin në valën e të menduarit. Ku të shkojmë dhe pse të zgjedhim? Dhe ne ju dham arsyet pse Barleti është një universitet i ri, modern, bashkohor, i ndryshëm dhe specifik në tregun e arsimit lart. Mund të mbarë dhe shumë suksese ju uroj juve dhe në gjithë universitetin edhe studentëve sigurisht do të jenë pjesë e tij. Ju faleminderit ty që na ndoqe, bashkë shihemi nesër në orën 5.